Silvia Gjepalli është 28 vjeçare dursake që është bërë pjesë e primareve që po zhvillohen në Durrës këtë të diel nga Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike me qëllim për zgjedhjen e kandidatit për kryebashkiak, procesi do të zhvillohet në datën 6 mars. Për Adrianeta e tregon se propozimi ka ardhur nga struktura. Një mundësi e mirë për fajësimi për të rinjt, por edhe e figurës femërore, shprehet kandidatja Gjepalli, ndërsa vlerëson si më të rëndësishme për balljen e 6 marsit. Propozimi erdhi nga strukturat e Partisë Demokratike të rithemelimit. Unë i falenderoj shumë të gjithë ata që propozuan emrin tim. Natyrisht pranova sepse ishte një mundësi e mirë për mua për përfaqësimin si të rinis ashtu edhe të figurës femërore. Përballja më e rëndësishme është ajo e 6 marsit. Megjithatë, ne këtu nuk jemi në luftë midis njëri tjetrit. Fitoft më i miri. Në prezantimin e saj nuk harron të përmend tatin si një nga firmëtarët e themelimit të Partisë Demokratike. E antarësuar që në vitin 2008 në këtë grupim politik për të vijuar me kontributin disa vjeçar që Silvia ka dhënë pranë forumit rinor. Tërë do të nisja që nga themelimi i saj, ku baba im ka qenë një ndër firmëtarët e partë të themelimit Partisë Demokratike. Më pas unë jam angazhuar duke nisur që nga forumi rinor i partisë dhe duke u marrë në çdo zgjedhje në organizimin dhe në fushatën. Në vizionin e saj si kandidate në garë, Durrësi duhet të jetë i gjelbëruar, funksional dhe në shërbim të qytetarëve. Mua më vjen shumë keq në gjendjen që është bërë qyteti im. Këtu përpara ne kemi pas jo ka shumë beton, po ka qenë një pamje më e bukur për gjithë qytetarët. Unë do dëshiroj që çdo gjë të ishte funksionale dhe të ishte për qytetarët. Silvia Gjepalli është e diplomuar për teknologji informacioni pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës në Tiranë dhe aktualisht punon si IT. Përsa i përket aktivitetit politik, 28 vjeçaria është sekretare e grup seksioni pranë Partisë Demokratike Durrës. Silvia Gjepalli ka qenë gjithashtu kandidate në listën e këshilltarëve bashkiak në zgjedhjet vendore të vitit 2015.